Would you walk in? Would you let me do it first? Do it all in the name of love. Would you let me lead you even when you're blind in the darkness? Një këngë që u publikua në fund të korrikut, në fakt, po vazhdon të mbetet shumë e preferuar edhe tani në gusht, janë këto këngët e verës që të bëjnë të ndihesh kështu, sigur e ke fikur trurin dhe s'ke më as punë dhe as gjë tjetër. Sikur duhet të ndiheni ju në divorcin në vijim që vjen, kështu që mirë se erdhët në Fandej, sa bukur e thash sot, e thash kështu se hiqe telefonin. Fillove ti hiqe telefonin urgjent. Apo bën mua foto. Apo ke Telekom Albania. Kjo e dyta më mirë vlen tjetë. Me Telekom Albania edhe vera do vijë më bukur për të jeni më së sigurt dhe të bindur se për shembull dhe shurrëzova. Do bëjmë foto për shembull ne kështu se për të bërë këmbët kështu e bëra gjithë rëmujën. Do bëjmë fotot ne kështu, do bëjmë një foto, do bëjmë këmbët kështu, do bëjmë një foto që duket më të gjata, vetëm tani fokusin këtu pak si pamendje. Perfekt fare. Do bëjmë foto, do bëjmë video, do njohim njerëz të rinj, do ju bëjmë poll, follow request në Instagram. Për këtë të duhet patjetër një 4G Telekom Albania dhe që kjo dihet vera më e bukur, duhet shpenzuar me njerëz që ju doni shumë, prandaj komunikoni me këto të fundit, duroni dashuri, mesazhe të bukura, edhe zgjidhuni se keni minuta edhe mesazhe pafund në telekom.com.al. Tani ne filluam. Ne jemi në Fandej dhe sikundër ka ndodhur gjatë gjithë gushtit, kemi bërë diçka që çdo ditë kemi veshur me një tematikë të caktuar. Sa këngë me tradhti, sa këngë për dashurinë, sa këngë për nuk e di se çfarë. Sot kemi këngët për gjithë që zgjoheni pak si me dembelizëm dhe përtoni të zgjojnë në mëngjes, domethënë e para jam unë. Më duket sikur po më bën një krim kur më zgjon. Shumë e dua gjumin e mëngjesit sidomos, por nuk është mirë se gjumi i mëngjesit paktën më mirë thotë që të shëndosh. A e thot të që unë çojmë herët apo është vërtet? Nuk di them, po sot kemi një playlist me këngët që duhet të dëgjoni patjetër në mëngjes. Janë këngët sipas disa sajteve ndërkombëtare kështu kanë bërë listën e këngëve që duhet të dëgjosh në mëngjes, janë shumë pozitive dhe të bëjnë që dita të shkojë mirë. Do të ndjekim pak më vonë këto këngë duke nisur nga e para tani, ama më herët unë dua t'ju them përpos trishave sensuale, dua t'ju them që sot do të flasim edhe për librat. Janë definitivisht miq tan, edhe madje diku kam lexuar një shprehje që më pëlqen të lexoj sepse vetëm leximi më dhuron atë që çka nuk më jep jeta. E mbajmë nga gjimnasti këtë. Zyshat dhe shumë krenare për mua. Sot të kemi të ftuar vetëm një personazh shumë pozitiv që unë e dua shumë, është gjithmonë figurën e saj në e lidhi me librat. Sikundër verën e kaluar, edhe këtë verë zgjedhin cilli Marlinda Duda në emision, i cila do të na flasi, po kush janë librat që duhet t'i lexojmë patjetër gjatë kësaj vere, na japë një drejtim dhe një orientim për librat më të momentit dhe më të duar, kështu që do flasim edhe për libra. Unë them që është gjata shumë, kështu që le të kalojmë pak tek kënga e parë. Në shumë portale ndërkombëtare kur publikohet një sër playlistash si këngët e zgjedhura për një mëngjes ideal, nuk mungon kurse si Coldplay me Viva la Vida, që është një këngë dhe një tekst dhe një muzikë që të çon një tjetër dimension edhe pozitive në fund të ditës. Kështu që le të zgjohemi tani në Fandej me Coldplay. Kënga që po dëgjojmë tani në sfond na lis ngushtë kështu me kujtimet e verës së kaluar. Se verën e kaluar u lançua dhe ishte definitivisht një ndër kolona zanore. Sa bukur i them fjalët sot u lëm shumë. Një ndër është faj vapës, më kuptoni. Ka qenë një ndër kolona zanore të verës që lan pas, madje sa video kam bërë në makinë kur frynte era me këtë këngë, më thonë se më duket vetja le të themi simpatike. Po kur ishte kënga në sfond, se kur ishte në këngë tjetër për shembull më dukej dram. Kur janë këngë këta del, më duket vetë gjithmonë e shumtuar, nuk e di pse. Mbase nga që ato janë këngë që të bëjnë për qartë dhe unë bëj vetullat kështu siç i bëj nga era kur janë mërzitur. Tani, kënga që vjen tani, sikundër sot po sugjerojmë vetëm këngë të bukura me të cilat ju mund të zgjoheni, edhe po ju sillim një playlist që të bëni mirë ta dëgjoni sapo zgjoheni në mëngjes ose ta vendosni zile telefoni. Në fakt s'është mirë kjo e fundit se unë gjithmonë kur vendosja këngët e mia të preferuara zile për të dëgjuar në mëngjes, i kam bërë vetullat shumë kur vendosja këngë që doja të zgjohesha në mëngjes, ndoshta që e urreja atë këngën pas një 2 javësh se më zgjonte herët. Por gjithsesi nuk të ndodh kurse si me këngën që ne do të sjellim tani. Elevate është titulli i këngës dhe në çdo sajt ku publikohen këngët
pozitive me cilat duhet të zgjojeni në mëngjes, definitivisht pjesë e kësaj playliste është gjithmonë dhe Sant Lucia. Është për fat keq është një emër i një artisti i cili nuk është shumë i lakuar të paktën në mediat roze dhe mbase kështu si emër nuk e lidhni, po si këngë do të surprizoheni nga këngët dhe nga repertori plot me këngë të bukura dhe pozitive që posedon personazhi në fjalë. Që në notat e para, këngët e tij kuptohet për çfarë ka fjalët dhe gjithmonë aludon në dashurinë e madhe dhe në ndjesi pozitive që njerëzit kanë të vërtetë nevojë, se luturia dhe pozitiviteti janë gjitur. Për shembull, patoni që merret me telefon tani është ai pozitiv, jam edhe unë se më ngjit kur i qesh fytyra. Tani jam pak me nerva me ty, po gjithsesi. Apo Alisi që është aty që ka marrë dhe vllajën, po qesh Alisi qesh edhe unë, se ngjitet kjo apo jo Alis. Bëje pak kështu bën gjithmonë, ai nuk flet kur. Gjithsesi, është një këngë shumë pozitive që duhet ta dëgjoni sa ta hapni syt në mëngjes, kështu që thojini mamit, ma bëj pak gati atë këngën e Elevate, ndërkohë ne ua bëjmë gati tani. Bëni gati që të shtoni një tjetër këngë shumë pozitive në playlistën e këngëve me cilat ju duhet të dëgjoheni patjetër në mëngjes. Berti pas ka shumë punë. Çfarë paketon më Berti? Berti në kam këtu dhe vetëm paketon sa kuti të ndaja në dhurat për mua. Faleminderit shumë. Veç lidhem me një kështu rozë se pëlqen shumë ngjyra pink e hapur. Okej. Tani në fakt unë dua dhurata nga gjithë ju dhe dikush përkthen në dhurata këtu në Fan Day ato cover song që bënin që janë vërtet shumë të bukura dhe të këndshme. Ato video të fani që do bëni tani në ver. More foto duke kapur diellin, duke kërcyer në breg të detit, çdo gjë që është e bukur dhe doni ta ndani me të gjithë miqtë tuaj dhe me fan lover dhe me Fan Day dhe me staffin këtu. Bëni mirë të na nisni në këtë email që do të parkoj tani aty poshtë ekranit. Ja sa të shpejtë që keni sot fanday@intv.al. Ky është emaili ku ju mund na shkruani, të thoni çfarë do lloj gjëje që doni ta ndani me ne, të nisni një video fani që bëni duke kërcyer ju apo duke kërcyer një miku juaj, një surprizë që i bëni dikujt, gjithçka tjetër, një surprizë që doni t'i bëni një personazhi të famshëm dhe për shembull e keni mbush domën ju me postera të ku diun ndaj personazhit të famshëm shqiptar, na e sillni dhe tregoni ç'munduri që bëni për njerëzit që ju doni dhe ne mund t'i luajmë këtu dhe mbase personazhi juaj i preferuar e shikon dhe reagon kundrejt saj. Domethënë, çdo gjë që në hotel bësh fani dhe doni ta ndani dhe pozitive, mund na e nisni në emailin fanday@intv.al të më ripritur për çfarë do lloj gjëje. Edhe nëse na shani, s'ka problem se vetëm unë dhe Ina i lexojmë ato emailet. Tani, do të kalojmë tek një dyshe që një gjë është e sigurt. Sapo të përmendet kudo, qoftë në radio apo në televizion, Macklemore dhe Ryan Lewis ne gjithë themi, "Okej, ky është suksesi i radhës." Kështu ka ndodhur që në hapat e para të debutimit të tyre, që në produksionet e para që kanë sjellë repertori i tyre gjithmonë me up, domethënë, nuk ka patur ndonjëherë down. Downtown është kënga e cila do të vijë tani në fakt si një sugjerim për të zgjuar në mëngjes me të gjithmonë kritikat si nga fansat edhe nga kritikët e rëndësishëm dhe këto kalibri i rënd i muzikës kanë folur mirë për dyshën fjalë dhe kanë thënë që kanë gjetur njëri tjetrin definitivisht nga thrift shopi e shumë këngë kësaj natyre, gjithmonë më shumë sukses kanë patur. Ama kënga që është cilësuar së tepërmi pozitive dhe një këngë që duhet të jetë patjetër pjesë e playlistave të mëngjesit breakfast është Downtown që ne e sillim tani. Si në për koncerte kështu me duart lart. Do të thonë një gjë që sikur duart lart duhet t'i ngresh vetëm kështu mund të dukem dikun se përndryshe në koncerte kur disa njerëz mund të kenë shkelur deri nga fundi, nuk është se dallohem kështu qartë dhe dukshëm. Ama kënga që vjen tani definitivisht do t'ju zgjoj se përveç se tani që u kujtova unë, përveç se më pëlqen ai gjumi i mëngjesit dhe shikoni me sa pasion që flas për gjumin e mëngjesit, edhe gjumi i drekës është, nuk e di, atraksion më vetë dhe çmenduri më vetë, apo jo Fation. Ti ndonjëherë të zë këtu, pranoje. Pa vjetë nuk e bëjmë publike. Se kur vi unë për shumë dhe gjej këtu që janë, i gjej këto jastikë një formë tjetër, divani pak si ndryshe dhe kush ka fjetur ta tregoj tani, sigurisht Fationi, Fle, Ndëron, e të tjerë. Wake Me Up është kënga që do zgjoj ty që fle këtu në studio dhe këdo që fle në shtëpi. Në fakt është një produksion jo e ditëve të fundit, është një produksion që është publikuar disa kohë më parë, ama gjithmonë të çon në verën që ishte definitivisht vera asaj kohe mbante emrin e Avicit dhe Wake Me Up. Jo vetëm një këngë që dëgjoheshte së tepërmi në radio, apo edhe në televizion, një këngë e bukur që nga tematika që kishte, që nga videoklipi me të vërtet shumë i bukur dhe mbi gjitha ka pat një personazh unë mbaj mend tani një vajzë super e bukur, një brunë me sy bojqell, jeshil, se mbaj mend, se u vdes për këto target group. Gjithsesi, Avicii bëri goli ti muzikor me Wake Me Up, një këngë e cila nëse flasim kështu me kalkulime dhe me klikime, është afër 1 bilion dhe kjo është një rekord tjetër për të. Tani normalisht kur bëhet fjalë për mëngjesin dhe për ta nisur se thon siç është dita në mëngjes, ashtu dita e mirë duket që në mëngjes, kështu është prej apo ja futa kot. Duket se po. Si nuk ka problem mesazhin, pse e kuptuat që dita të shkojë mirë, duhet ngrihesh me pozitivitet dhe një ndër këngë që të bën të zgjohesh super në formë është Avicii me Wake Me Up, e dëgjojmë bashkë.
thash edhe në hyrje të fan dhe edhe sytë mi sot janë shumë me zemrë. Se kam një ndër personazhe që më shumë dua që është Arlinda. A mund më japësh një përqafim para se të fillojmë ti di që kam shumë gjatë. Mirë se Mirë se të gjitha unë thash, për ty lë të gjitha. Po, edhe di që tek edhe se shtëpia po të se duda ti je non stop me punë aktualisht, po faleminderit që gjetë kohë dhe erdhe. Jo, e kam vërtet kënaqësi. Edhe aq më tepër kur flasim për libra. Besoj se e pe edhe në çastin e parë që folëm bashkë. Po, ty patjetër. Nuk e prisja që direkt isha kështu duke kryqëzuar gishta ku po më jepë përgjigje. Okej, unë si kundër e kemi bërë një herë, dua që ta bëjmë gjithmonë, të flasim pak se shumë të rëndësishme janë libra gjatë verës, duket si një mik kështu që të shoqëron non-stop. Patjetër, madje është një nga gjërat që njeriu e mendon në momentin që shkon dhe blen gjërat që i duhen, kremin e plazhit, peshqirin dhe gjërat e tjera që janë domosdoshmëri dhe janë gjëra, sende. Kjo pastaj është një dashuri. Njeriu nuk lë pa marrë dashurinë. Edhe në fakt libri duhet të jetë i tillë. Për shumë njerëz është, për shumë të tjerë që e kanë zbuluar më vonë, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që unë jam këtu me ty që flas me një gocë të vogël që e nxit këtë, e nxit tek bashkëmoshatarët e tu. Edhe unë sepse në fakt unë e di këtë gjë. Prit se po i hap kështu se vdes. Okej, kur të duash ne mund të fillojmë se është shumë e nevojshme të kesh këshilla se mua më ka ndodhur shumë herë që kam nisur një libër dhe nuk më ka tërhequr pastaj. Nuk kam bërë deri diku blerje të gabuara. Po, në fakt këshillat në fakt nëse dëgjojmë një nga të famshmit që thot është Harold Bloom i thot, nëse do një këshill se çfarë lexosh, mos dëgjoj këshilla. Kështu thot ai. Kështu thot ai, por në fakt e vërteta është që njeriu ka nevojë sepse jetojmë në kohë të tjera, ka shumë libra, ka shumë botime, ka shumë përkthime, edhe njeriu do të kuptoj çfarë është ajo që i përshtatet më mirë, sepse shihet janë të ndryshme. Dhe në fakt unë përpiqem që në momentin që jap një këshill, ti drejtohem një targeti të caktuar, domethënë jo çdo kush pëlqen të njëjtat libra. Secili nga ne ka shkrimtarët e vet të dashur, që i ndjek librat që ata botojnë, edhe pastaj fillon të eksploron, domethënë shikon edhe autor që nuk i ka lexuar, që dëshiron të lexojë apo në një lloj zhanri që nuk ka menduar që i ka pëlqyer, po që është shumë për shembull, se po shpërndahen pak, po për shembull thrilleri. Thrilleri është një zhanër që njerëzit janë, jo thriller, jo nuk dua gjëra me tmerre, thon për shembull shpesh herë. Në fakt thrilleri rezulton që të jetë një nga këto zhanret që jo vetëm lexohen edhe janë të shkatësojnë trurin edhe mendjen, edhe në verë. Wow. Po patjetër, nuk është e thënë të lexosh me do emocione të siroz. Thriller është nga ato librat që nga ai lloj zhanri që të mban përthyer, edhe që ndërkohë të vë trurin në punë. Domethënë truri krijon ti filmin dhe filmin. Tamam, janë shumë histori filma. Për shembull, Agatha Christie është nga shkrimtarët më të lexuara në botë, në mënyrë absolute. Po. Dhe sidomos Brezi i ri, unë mendoj që duhet ta lexoj thrillerin, sepse thrilleri është vërtet një gjë që të bëta dashurosh leximin. Nuk është e rastësishme që autor si Camilla Lagerberg, Jo Nesbø, Stieg Larsson, edhe Stieg Larsson është një thriller, librat e Stieg Larsson janë thriller të tre, thriller suedez, domethënë. Apo shumë emra të tjerë, domethënë që janë libra që, për shembull, një nga libra që do të thoja, një nga thrillera që do ta sugjeroja shumë fort, për fat keq nuk e kam këtu, është sepse sapo kam mbaruar dhe duhet ta ribotojmë. Është e vërteta mbi çështjen Harry Kubert, libri i Joel Dicker. E kaluar Borinamin, dhe është një libër që është një thriller që një nga ata thrillerat inteligjent që ndërthurin bashkë historinë e një shkrimtari të ri, i cili ka shkruar një libër, po befas ka frikë se mos dështon sepse befas është bllokuar. Edhe që shkon dhe takon profesorin i cili ka qenë në situash kumbara. Ai e ka bërë që të jetë një shkrimtar i tillë. Dhe që nga ai moment ndodh një gjendet eshtrat e një vajze 14 vjeçare. Edhe që nga ky çast akuzohet profesori, për vrasjen e Nola Kellerganit dhe që nga ky çast nis historia e Markusit, Markus Goldmanit, pra historia për të zbuluar se kush e ka vrarë Nola Kellerganin. Një histori që futet nëpër të gjitha skutat e errta të mendjes, sepse shiko çfarë ndodh me thrillerin. Thriller nuk është puna që ndodhi një vrasje dhe po e zbulon policia. Pra nuk është kjo. Pjesa e ndërthurjes psikologjike e personazheve, domethënë secili nga këta shkrimtarët që bëjnë kryeveprat e thrillerit merr shumë me personazhin dhe personazhet janë në fakt përshkrimi i personazheve është i jashtëzakonshëm në libra thriller, sepse aty pikërisht ti futesh në brendësinë e këtyre personazheve dhe
fillon edhe mendon. Prandaj them, nuk është kaq e thjeshtë dhe sipërfaqësore, po flas gjithmonë për thrillerat e mirë. Dhe në periudhën e plazhit, por kudo qoftë, domethënë, një libër i mirë i Camilla Lagerberg apo Stieg Larsson apo në fakt sapo kemi botuar edhe ky libër nuk është këtu fatkeqësisht. Kemi botuar edhe të katërtin, vazhdimin e trilogjisë Stieg Larsson, Vajza në rrjetën e Merimangës, dhe është përsëri Lisbeth Salander, vajza me tatuazh dragoj. E mban më? E mbaj më. Personazhi shumë i veçantë, është edhe janë bërë dhe filma pastaj, nga Bura që urren gratë, vajza që bëhet me zjarre. Nga që kemi thënë këtu dhe në box office si filma ka qenë shumë mirë të pozicionuar. Absolutisht. Edhe gjithmonë bëhet ai krahasimi nga libri. Edhe meqense jemi te filmi, Ferri për shembull i Dan Brownit, Ferri Dan Brownit është po bëhet një film dhe është bërë film atje me Tom Hanks. Edhe një film i realizuar në mënyrë të jashtëzakonshme, shumë i bukur sepse në fakt siç e di edhe ngjarje zhvillohen në Firenze, në Venecia, shumë i bukur. Edhe ky një thriller i jashtëzakonshëm gjithashtu. Dhe në 20 tetor shfaqet në kinema. Kështu që Vera është edhe thriller. Është edhe thriller. Po, është zona e librit. Po kush janë lista që do të jenë patjetër? Ndërkohë, këto që kam sjell këtu janë përqendruar më shumë le të themi në romane, histori dashurie, për shembull, dhe jo vetëm edhe histori testimonial, që janë histori domethënë personale. Elizabeth Gilbert, në fakt, libri Elizabeth Gilbert është një nga librat vazhdimi i Ha lutu dashuro. Po. Gjithashtu një film e mrekullueshëm. Film e kam parë edhe si film. Me Julia Roberts. Çfarë ndodh me Elizabeth Gilbert dhe Felipen? Si shkon puna? Si shkon puna? Çfarë ndodhi? Në fakt çfarë ndodhi? Mbas një divorci shumë të tmerrshëm, shumë të trazuar, në fakt ai libër pati shumë vlera dhe pati shumë, domethënë edhe sepse nuk qe tamam një libër, nuk qe roman. Gjithçka është e vërtetë dhe kjo e intrigon njeriu, domethënë më shumë për të kuptuar sepse është histori e jetuar. Një njeri që del i coptuar nga divorci, që kërkon lumturinë, që nuk gjen paqe, domethënë janë gjendjet që i përjeton secili nga ne në një mënyrë apo në tjetrën. Dhe Elizabeth Gilbert niset në botë, niset në kërkim të lumturisë dhe përfundon në Bali, ku njihet me dashurinë e jetës vet, që ishte Felipe. Dhe por ama premtimi që kishte dhënë përpara ishte që kur në jetën e vet nuk do të martohej më, për shkak të divorcit të tmerrshëm që pati. Në fakt divorci ishte shumë i tmerrshëm, i saj edhe është shumë e bukur një çast më ka ngel mendje, ku thotë nëse do të njohësh një njeri, divorcoje. Vërtet? Po. Kështu e nis divorci tani në verë. Po, problemi është që pastaj do njohësh një pjesë që nuk e njeh. Kjo është pjesa e bukur. Dhe në fakt, duke qenë amerikane, Elizabeth Gilbert përpiqet ta marrë Felipen në Amerikë dhe nuk është e mundur, sepse zyra e imigracionit nuk e lejon. Dhe i thotë, ose Felipe do t'iki, ose ti do martohesh me të. Dhe Elizabeth Gilbert martohet me Felipen. Por ndërkohë, historia pra nuk është thjesht kjo historia e çfarë ndodh në zyrat e imigracionit, por edhe një lloj reflektimi mbi martesën, mbi plot dhe kundrat e saj, edhe mbi gabimet, domethënë, prandaj them, nuk është një libër aq i thjeshtë, nuk është një libër që po flet për martesën si koncept. Po. Edhe flet për martesën parë pikërisht nga një skeptike, nga një person që kishte vendosur që të mos martohet. Kjo është shumë interesante. Kështu që është një libër i lezetshëm për pjesën e ne kemi shumë për të folur edhe për këto tjera, po akoma edhe për ato fshatat e këndshme që Arlinda ndërmerr gjithmonë, ama gjitha këto të ndodhin vetëm për pak, shkëputemi. No tricks, no bluff. I'm just better. Okej, super. Vetëm sa rrota mash. Ne po marrim porositë e fundit si të marrë librin nesër. Po, e vërtet ambiciosh në Eric Hubert, është një libër për të. Jo, është një libër për të mos. Unë do ta marr definitivisht nesër, pushimet e mia do mbajnë emrin e Eric Hubert definitivisht. Okej, unë mezi pres të fillosh tani. Atëre, tani një nga librat që do të sugjeroja shumë është Dashuria që meriton, është një libër i Daria Binjarti. Daria Binjarti është një shkrimtare gazetare italiane, shumë e njohur, madje tani është drejtoresha Rai 3. Dhe është shkrimtari, ai është një shkrimtar që ka shkruar dhe një libër shumë bukur, ne kemi botuar 2 në fakt, Akustika perfekte, dhe një libër që ai shkroi për nënën e vet. Dhe tani këtu është përqendruar një tjetër histori, një histori dashurie, nga këto të pa kompromis. Në fakt, historia për cilën flet Daria është dhimbshme dhe është një histori që i kthehet prapa në retrospektiv. Edhe ajo që shkrimtarja mendon edhe që do thoja mbas se jemi të gjithë dakord, po unë bie dakord, është që dashuria që meriton është ajo që nuk bën kompromise.
ai që nuk bën kompromise, sepse në momentin që nis kompromisi, pastaj nuk është më dashuri. Është e cënuar edhe. Do të thënë, flet për këto gjëra dhe ja ka dalë shumë mirë. Darja Binjardi. Tjetri libër është gjithashtu një histori dashurie, pa nga ato të rralla, nga ato dashuritë e rralla. Zveva Kasati Modignani është shkrimtarja e Përgjithmonë Xhulia, që shkruajti Përgjithmonë Xhulia, që u bë dhe film. Në fakt ne shqiptarët e njohim shumë edhe nga filmi. Dhe është Pallati Soliano. Ndodh një aksident, një burr aksidentohet dhe humb jetën dhe aty nis fatkeqësia e gruas së tij dhe përfundimi një dashurie 30 vjeçare, në fakt, një dashuri 30 vjeçare që kishte rrotur 30 vjet. Dhe më pas libri futet në retrospektivë dhe flet pikërisht për historinë e Ursulës, që ishte bija e një kupëcari, që dashurohet me një situash gati princ, po themi, po jo tamam princ, po me një titull, që ishte takon një shtresat të ndryshme. Shtresat të ndryshme, sepse ky ishte në nivelet shumë të larta, ishte shumë i pasur, po një histori nga ato që janë vërtet të prallave, janë vërtet histori prallash, por që sigurisht ngjarjet zhvillohen këtu afër, zhvillohen në Milano edhe gjithmonë, kjo është në fakt Zveva Kasati Modignani prandaj është kaq e pëlqyer edhe nga lexuesit që e ndjekin, sepse është fakt një mentalitet shumë i ngjashëm. Edhe me tonin, domethënë. Është një nga shkrimtarët italianë më të pëlqyera dhe më të lexuara. Definitivisht. Po letërsia shqiptare. Letërsia shqiptare, në fakt, letërsia shqiptare ne kemi botuar edhe një libër shumë bukur që është i Artjave Biut, Shënimet e Zotit Shyti, në fakt me kam parë në Instagram. Është shumë i bukur, po. Në fakt bëm dhe një promovim shumë simpatik, sepse edhe libri është shumë i veçantë. Është një personazh i krijuar nga shkrimtari me syze, me ca syze kështu shumë të veçanta, por që është një personazh që nuk bie dakord me asnjë gjë, është shumë kontroversial. Edhe gjithmonë ngacmon çdo lloj dukurie që nuk i pëlqen apo që po i ngacmon në një mënyrë shumë simpatike dhe shumë të veçantë. Në fakt, edhe Shënimet e Zotit Shyti është me tregime të vogla, që lexohen edhe nuk është, domethënë mund ta hapësh ku të duash librin dhe ta lexosh. Nuk të ndjekësh, sepse janë histori po kap shumë fenomene të palezetshme të shoqërisë tonë, edhe i ngacmon, pikërisht i pickon. Sa e lezetshme që nga shumë i bukur tek. U shënua edhe tek mast. Shumë i mirë. Dhe është shkrimtarja Brunilda Zllami, gjithmonë thuhet shkrimtare e re, është e re në moshë, më fakt Brunilda ka shkruar shumë libra, edhe ky është libri i saj 20, e Premte pasdite. Brunilda është një shkrimtare që në librat e saj trajton tema shqiptare, tërësisht shqiptare. Dhe kjo është një veçanti shumë tipike. Pra, gjithmonë në momentin që Brunilda sjell një libër të ri, fillon të mendosh direkt që çfarë do ketë kësaj radhe. Edhe në fakt, sa po fillon e lexon, në fakt flitet për ka shumë tema, ka kapur shumë linja, ka kapur temën e politikës, ka kapur shoqërinë, gazetarinë, çfarë bën gazetaria dhe sa e gatshme është ajo të shkel mbi gjithçka për të pasur skupin e radhës. Në fakt është një gjë për cilët flitet dhe shumë aktuale. Dhe fen ekstremizmin islamik, si ndikon ajo, çfarë. Do me thënë, të tëra, kjo është roman, do me thënë, të tëra janë fiksion, por, do them, që në shumë nga këto histori që përmenden këtu brenda, në shumë nga këtu ka shumë vërtetësi. Ka shumë vërtetësi gati në frikë, do me thënë. Gati në frikë, madje shpeshherë thua, është ky personazh apo ai personazh? Për shembull, një politikan që aksidentohet në roman, është një histori e dëgjuar edhe, shikon, nuk është ajo, nuk ka lidhje, por me njerë fillon të krijon. Kështu që është një shkrimtare shumë e guximshme, do thoja, shumë e guximshme në trajtimin e temave, edhe është një libër me 500 faqe. Por shumë duke që se gjen veten aty vërdall, është nga këto libra që kalon. Por kemi botuar edhe libra të tjerë. Libra të tjerë, po themi edhe kemi botuar librin e Noel Malcolmit, që flet për dy familjet e mëdha, është një histori shumë historik, është libër me karakter tet historik. Që flet për madje libri që e futi Shqipërinë në hartën e shekullit të 15, sepse bëhet fjalë për dy familjet Brunis dhe Brutis, dy familje shqiptare që pak veta e din dhe pak le themi jo se ekziston, sepse të gjitha arkivat janë në Vatikan edhe, por autori ka ditur t'i sjell në një libër që pati shumë sukses në Shqipëri për ata që janë adhurues të historisë. Ndërkaq, Alessandro Barrico
një shkrimtar shumë i njohur, shkrimtari i librit Mëndafshi. Mëndafshi Yxoni është përkthyer në shqip, po është Ceta domethënë. Ka sjell 2 libra, Mr. Green edhe 3 herë Nagim. Në fakt Mr. Guarani është një libër shumë, domethënë historia që trajtohet në këtë libër është shumë e veçantë. Edhe është historia e një shkrimtari, gjithmonë sa bukur është kur gjithmonë është historia e një shkrimtari. Një shkrimtar që befas ka vendosur të ndryshojë mënyrën e tij të shkruajë. Shkrimtar i famshëm, jeton në Londër, edhe befas thotë që nuk do bëj punën që kam bërë gjithmonë, por do shkruaj portrete. Çfarë do shkruaj portrete? Domethënë ashtu si një pikturon. Edhe ky e shikon me të njëjtën mënyrë, por duke i parë, pra duke vështruar, po shumë e veçantë, duke vështruar personazhin, pa komunikuar me të, por vendos dhe ju shkruan historinë e jetës. Dhe çfarë ndodh si pasojë e këtyre shkrimeve, dalin disa libra që në fakt janë me emra të ndryshëm, nuk janë me emrat e Mr. Guarani. Dhe njëri nga këta është 3 herë Nagim, që është historia, është libri tjetër që vijon Mr. Guarani, dhe është në fakt nuk ka emrin e Mr. Guarani, është një emër tjetër, por që del një emër shkrimtari tjetër, por që del tek libri i parë. Lidhja shumë e bukur, shumë e veçantë. Domethënë, mënyra si funksionon Bariko është e jashtëzakonshme. Dhe janë 3 histori njerëzish që ajo që i bashkon është që befas Nagim ndahen, domethënë 3 herë takohen, vetëm 3 herë në jetë. Një herë në jetë, domethënë secili po janë 3 histori. Edhe janë 3 histori të ndryshme, në fakt secila prej tyre ka një forcë të jashtëzakonshme. Nuk e di, dhe këto janë libra të fortë për të mos u humbur. Definitivisht, po. Unë dua të di këtë, shpeshherë ndërmerr fushata që janë shumë të lezetshme që ja sillin lexuesin pranë asaj që definitivisht duhet ta bëjnë në jetë, kështu si detyrë shtëpie patjetër. Kush është fushata e radhës që do të jetë, ose lexuesi si mund të jenë pranë botimeve më të reja të shtëpisë botuese Dudaj? Shiko, atëre unë vjet nëse më vëmend Fatma, unë nisa me personazhe. Nisa me personazhe sepse mendoja gjithmonë që personazhet e kanë atë nxitjen, kanë shumë followers dhe është shumë mirë që por sa flasim për produkta, për gjëra të tjera që janë pjesë e showbizit, ose është normale, të flasin edhe për libra dhe kjo gjë funksionoi. Po duhet ta them që funksionoi. Atë kanë folur për në video nga rrjetet sociale, njëra dhe dashurova pastaj. Po patjetër, dhe vazhdimin, dallga 7. Dua të them që funksionoi shumë mirë dhe vazhdon funksionon akoma. Pra vazhdon funksionon. Këtë vit nuk është si fushat e Mirfield që ti poston librat e tua po tjetrit të tjerë. Por vazhdon sepse secili e bën dhe, domethënë, unë gjithmonë personazhet e bëjnë dhe vetë tani. E bëjnë dhe vetë dhe unë ajo që bëj tani është ripost. Riposton ato personazheve. Dhe përveç personazheve unë ripostoj këdo që bën një postim të bukur, ose ndonjëherë shoh edhe që postojnë edhe nuk ka shumë lidhje me atë gjë, domethënë e bëjnë për qëllime. Dhe përpiqem që, por ndërkohë ka çuna, goca të mrekullueshëm që bëjnë postime të jashtëzakonshme. Dhe që tek pjesa që shkruaj unë dhe digjiturën ja kopjoj dhe ju bëj ripost 100%. Domethënë, siç është, jo thjesht foton. Edhe madje djem për përshtypje një gocë që kishte bërë një postim fantastik të librit për Ardian Klosin. Për Ardian Klosin shqiptarin nga Gjermani nga Shqipëria, që është libri që u bë in memoria nga Oliver Schmidt. A kishte ripostuar dje? Ripostova dhe pash ajo goca kishte lexuar librin dhe goca kishte shkruar disa qoftë hashtags. Do të thënë, kjo pjesa e rrjeteve sociale vazhdon që mendoj që po të përdoret në mënyrën e duhur funksionon shumë mirë. Por që nuk mjafton. Nuk mjafton në mënyrë absolute. Ne po përpiqemi së fundmi edhe të bëjmë edhe shumë fushata leximi për shembull. Se leximi ndikon shumë. Po të dish zgjedhësh pjesë veçanta ngacmon, intrigon, ka qenë nuk është se bëhet sot, domethënë, është bërë dhe më përpara. Po sot është kjo mënyra që ti ke mundësi edhe ta tregosh edhe ta shpërndash edhe më shumë base, për të bërë edhe një lloj virusi mirë, i virusi këndshëm. Arlida, unë si gjithmonë kënaqem kur ti vjen në studio. Edhe unë me ty. Faleminderit shumë që na bën të kuptojmë që ka gjëra të bukura në këtë botë, që është lexosh e të futesh në këto dimensione shumë të këndshme. Po, dhe vera në fakt është një moment shumë i mirë reflektimi. Dhe vera është të jep më shumë kohë, po themi, ke më shumë, se sigurisht ke më shumë atraksione, por nga ana tjetër ke më shumë kohë. Edhe është një moment i mirë, do thoja, shumë i mirë. Faleminderit shumë edhe punë të mbarë, se e di që ke pa fund punë. Faleminderit. Ne do shkëputemi sërish. Këngën që po dëgjojmë
dëgjojmë në sfond dhe kemi patur gjithmonë në playlistën e këngëve më summer që mund dëgjoni ndonjëherë dhe më verore etj. Unë të shumë më dhe në flokëve, janë më mirë kështu apo ti kalojmë brapa? Mjepim në ide, si s'kam në i gostu se vajzët marrin vesh nga flokët. Ti gjithmonë kështu këtua vetëm kushoj që kam dalë me flokë rëmuj. Domethënë nuk e di, ti më shikon me sy të dashurisë se s'ka mundësi tjetër. Ti dhe mami im domethënë vetëm për ju jam e bukur gjithmonë. Do të kalojmë tek një këngë që mbetet shumë e bukur edhe pozitive gjithmonë. Ne themi që tani do ndryshojmë pak rrjet. Nëse deri më tani kemi dëgjuar këngë që edhe i kemi parë lart e poshtë e lart, edhe jemi mësuar me ta, tani vjen një rrymë tjetër, edhe ndryshe. Po flasim për Pentatonix që ngaherë e kemi sjellë në Fan Day dhe gjithmonë kemi nënvizuar dhe cituar faktin që hey, këto janë ndryshe me vërtet dhe bëjnë diçka ndryshe. Definitivisht më jepni të drejtë totale kur them që janë fenomeni i momentit Pentatonix që janë të jashtëzakonshëm në atë çfarë bëjnë dhe e rëndësishme që nga bërthama, nga gjineza i bëjnë gjërat e gjitha vetë. Duke filluar me tekst, me vokal, me tinguj të ndryshëm, disi të veçantë të çuditshëm që ato i krijojnë në repertorin dhe në këngët e tyre. Janë veçuar gjithmonë së tepërmi për këngët shumë të veçanta edhe me një stil ndryshe dhe mjaft pozitive në thelb. Prandaj do ishte mirë të dëgjoni që në mëngjes, që dita të shkojë shumë mirë dhe me pozitivitet. Ne i dëgjojmë tani në drek, po e njëjta gjë është. E shohim. Tani nuk e di, jeni bërë gati në shtëpia tuaja ku do keni freskët madhëmendja me një letër në dorë edhe duke i shënuar të këngës se në pjesën e mbetur të gushtit dhe të verës, këto janë kohët mesit ju do zgjoni në mëngjes. Unë për shembull e kam shumë qejf që kur jam në tualet të live dhëmbët e këto me muzikë në sfond, mund të jetë kënga eja, rrime ne, mund të jetë kjo, mund të jetë kënga e bananës, po çuçi ka këngë pozitive në fund të ditës. Kënga që sillim tani vetë se është pozitive, ka pak doza egoizmi, por në sensin e mirë, në kuptimin e mirë, në konotacion shumë të mirë të fjalës. Pse e them këtë? Unë kam rënë në kontakt me këtë këngë për herë të parë në një ndër kinemat të Tiranës, ku po shikoja një film, kam përshtypje ka qenë ai filmi How to be Single. Po, ky ka qenë tamam, edhe unë përgjithsisht tek filma, domethënë Shazami më gjithë kohës hapur dhe më thon ta prek pak aty dhe bëj listën dhe playlistën e këngëve të pëlqej dhe definitivisht shumë kolore zonore të filmave që unë kam qejf. Tek How to be Single, në momentin ku kjo goca mori kështu super fuqi, domethënë ndjeshte mirë që u nda etj. Fillon një këngë I love me, myself and I, s'ka asnjë njeri tjetër përveç meje etj. Tash ua, po që nga e lezetshme ti je egoiste ndonjëherë. Edhe e googlova këngën dhe e sollëm këtu. Pa kuptuar që kënga në fakt ishte shndruar një fenomen tani më edhe personazhi që edhe e këndon ishte veçuar gjithmonë për zërin unik dhe të veçantë që posedonte dhe që kishte. Ne do ta sjellim tani në fakt në Fan Day është Hailey me Love Myself që bëri diferencën dhe ishte kjo kënga që disi ndryshe e çoi në krye të klasifikimeve të asaj kohe. U veçua për stilin shumë të veçantë që kishte, përcjell një mesazh për dashur veten dhe është shumë e rëndësishme. Kohët e fundit nuk ka publikuar ndonjë këngë, po ndoshta kjo tregon që po punon në diçka të re, që ne e mirpresim kështu dhe me gishta të kryqëzuar për një sukses tjetër të këtij kalibri dhe të këtij niveli. Për gjithë ato që duan veten dhe janë vetëm këtë verë, kjo këngë është për ju. Ne po sjellim për gjithë follower kudo ku janë që i përshëndesim shumë ja që dhe ditët e verës po i shpenzojnë me ne ose sikundër një ndër follower më të preferuar që ne kemi diku na ka komentuar që Fan Day është një kondicioner që sjell freskinë në këto ditë të nxehta verë. Unë e kam fiksuar këtë, do të thotë rrallë herë mësoj gjëra të mendosh. O këtë kam mësuar dhe nuk kam përshtypjen që nuk do ta harroj për shumë kohë. Tani ne po sjellim kështu si për t'ju freskuar playlistën e këngëve me të cilat sipas disa portaleve të rëndësishme jashtëse këto të fundit, se këto jashtëse se çkanca i ditë sa vendime interesante. Po sjellim këngët me të cilat duhet të zgjoheni në mëngjes, definitivisht që sillen shumë pozitivitet dhe dita shkon mirë. I radhës është Money on My Mind, që mua kur e pash e kanë seriozisht toj mëngjes apo e darkës është kjo kënga. Por gjithsesi, përpara se unë sill Sam Smith me Money on My Mind, një këngë që bëri namin ato kohë shumë e bukur, që ajo dolçe, okay, para edhe sjell deri diku lumturi. Unë nuk jam dakord, po anyway kështu e kanë zgjuar ato që sikur është një këngë që me cilën duhet zgjohesh në mëngjes. Tani, ajo çka dua të them është pak më e rëndësishme se Money on My Mind dhe kënga që sjellim tani. Është që verën ta shijoni shumë mirë. Ne e tepruam pak, e filluam me protestë. Për shkak se siç na thanë që do kishim pushime. Filluam me protestojmë shumë seriozisht e morëm derisa na thanë hey po bëjmë shaka se latnam me këto protesta. Edhe po do marrim pushime. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe kjo është kënga që mua më pëlqen shumë dhe është edhe koloza anore e fushatës në hashtagun grevë verore që INTV ka ndërmarrë dhe këtë vit. Sigurisht ka ndodhur prej 3 vitesh nëse nuk gaboj radhazi tani më. Së pari kemi patur Go Summer Yourself, pastaj patëm Beach Please, tani më është grevë verore. Në një konotacion fani për t'ju thënë gjithëve që vera është e shkurtër, vjen
pak fare, kështu që shijoni maksimum, bëni plazh, bëni qef me njerëzit që doni. Kjo është mënyra se si ne ju ftojmë gjitha që të bëni pushime të këndshme dhe të përdorni në të gjitha fotot tuaja verore hashtagun greverore, sikur t'ju thonë gjithkujt që unë dua pushime, kështu që më lëre se dua ta fik trurin gjatë këtyre pushimeve. Bashkohuni me ne në fushatën më të këndshme dhe më cool të parë ndonjëherë, të kthyer kështu në shumë vite mbrapa, sikundër duket edhe nga ato foto interesante që ne kemi, duke postuar fotot tuaja të verës, duke shënuar hashtagun greverore, duke dëgjuar këngën Weekend të Dash Nordikos, eja rri me ne, që është shumë e bukur, edhe mua më pëlqen shumë. Tani, e bukur është kjo, nga Dash Nordikos shkojmë tek Sam Smith. Mua vjen kështu të hedh valle me këtë këngë dhe po të dëgjoj Dimitri Vegas që qa bëj unë me këtë këngë që bën Nami dhe mbyll Tomorrowland, domethënë, o më vret, o e bllokon këngë që më dëgjohet kur më në pandej se po i prish reputacionin, kështu që është mos e sigurt. Gjithsesi, është këngë e bukur, po mendoj që është për mëngjes, i bie të çoj kështu duke çmendur nga krevati, edhe ti shpenzosh gjithë energjitë në mëngjes dhe pjesën e mbetur të ditës pastaj ti jesh në gjumë, se kështu ndodh pakte me këngë të kësaj natyre që ti do kërcesh si për krevatit, si për divanit, si për tavolinës, do të çmendosh gjyshen e të tjerë gjëra jo dhe aq të mira në thelb. Tani, kënga që sjellim është sikundër gjithë këngët paraardhëse dhe këngët e të mbetura në pjesën tjetër të Fande janë këngët me të cilat duhet të dëgjoni definitivisht në mëngjes. Kënga që vjen tani nuk është nga këto produksionet e fundit të freskëta që thua hey sapo ka dalë, po kështu vajte, ashtu vajte. Ama një gjë është e sigurt, që në momentin e parë që është lançuar, kanë qenë shumë faktorë që e kanë bërë këtë një ndërkohën më të dashur për publikun, dhe kjo është shumë e sigurt. Në këto ditë të nxehta vere, bëni mirë se di që zgjojeni vonë tani se nuk në verë kur ke pushim, nuk e paramendoj që mund të zgjojeni herët, është më se natyrshme. Po Ain't Nobody në Klapa Loves Me Better, se vdes kur i them këto titull në Klapa. Është një sugjerim i këndshëm nga gjithmonë këto jashtëtit për ta dëgjuar në mëngjes dhe për të zgjuar kështu mendjesi pozitive. Nuk e di nëse është rryma Tropical House, nuk e di nëse është teksti romantik tejet shumë, madje shumë, edhe Romeo dhe Juliet do ishin të sfiduara nga romanticiteti që depoziton kënga në fjalë. Nuk e di nëse është zëri kaq i ëmbël dhe sweet i këngëtares që e bëjnë këngën me të vërtet kaq pozitive edhe suksesme në fund të ditës. Ndoshta janë të gjitha bashkë që bëjnë një produksion perfekt dhe një kombinim të vërtet ideal. Një gjë është e sigurt në çdo kohë që e dëgjon, edhe në mëngjes, edhe në drekë, edhe në mes të natës, edhe pas një hangoveri, edhe në makinë kur nuk punon kondicioneri, edhe je në trafik, gjithmonë të krijon një ndjesi pozitive. Është më se e sigurt. Ja provojeni një veten tani të dëgjojeni. Këngë që kemi në wow, sa ke kërcyur tani Fationi është kështu atë te kamera. U knaqë, se të qenë Jennifer Lopez, jam shumë e sigurt. Se po ta kuptosh se çfarë do thotë kjo kënga për shembull. Ma besoj që nuk do ta dëgjosh, po ta përkthejmë pastaj dhe do t'i bësh blok. Ti je i sigurt. Ç'a ke? Avazgjë. Thash se kishte ndonjë problem, se më bën ca mimika dhe unë jam kështu. Unë edhe s'kuptoj njëherë tani në verë shumë, edhe ti më huton. Kënga që sjellim tani është për ato momentet ku nuk ndiheni mirë, se kënga që po dëgjojmë në sfond është për ato momente kur ke një pirgenesh për t'i larë, për shembull, dhe përton si lash, kur të thotë dikush hey, më bëj gjë për të ngrënë dhe ti përton gjithashtu se mbas edhe nuk di të gatuash dhe kur futesh djeg gjysmën e kuzhinës, po gjithsesi e heqim pak këngën e Jennifer Lopez nga mendja, edhe kalojmë te kënga e radhës që nga shumë dëgjues dhe sondazhet që janë bërë, ka qenë gjithmonë prezente në top listën e këngëve që definitivisht duhet t'i dëgjoni në mëngjes sapo të zgjoheni, se e kam thënë niseni ditën me muzikë, se nëse ka një gjë që nuk vdes kurrë është muzika dhe të çon definitivisht në tjetër dimension, falas, meqense biletat për televizor jashtë aktualisht janë shumë të shtrenjta, me muzikë mund të shkosh ku të duash, California, çfarë janë këto vende interesante, Maldive, po ku të doni, ku të doni, edhe në Fan Day mund të rini, sikundër tani do sillim një këngë super mega pozitive për të zgjuar mirë në mëngjes nga Mark Ronson. Feel Alright, që në momentin që unë them titullin, i kam thënë të gjitha. Titulli tregon gjithçka, çdo këngë personazh në fjalë veçohet shumë madje për ritmet pozitive që sjell, është cilësuar nga mira dëgjues si një ndër këngët ideale për të zgjuar në mëngjes edhe për të shtuar ditën son më shumë pozitivitet, edhe atëherë kur më të vërtet nuk të duket shumë pozitive, kur bie shi për shembull dhe nuk nxjerr shalet jashtë, ky është problemi im principal. Me këtë këngë duket sikur zgjedh të del me shalet jashtë dhe ftohesh të rinj një javë në krevat me temperaturë të lartë. Gjithsesi, ne sjellim tani, është shumë e bukur si këngë dhe duhet të dëgjoni në mëngjes me të. Për shembull ti e kishe qejf të këngën në fillim, derisa tashun që kjo kënga i bën meshkujt top domethënë i shanaj që nga fillimi në fund thotë jo jeni gënjeshtare, e keni prej natyrës, të tjerë, pastaj e do më, pasi ta shpjegova. Jo.
Ama këngë që do të vi tani do ta doj Fationi dhe kushdo tjetër që me zgjohet në mëngjes, edhe për ton për ta bërë këtë të fundit. Do të jenë dy artistë që janë shumë interesant, që në emrin që ato mbartin, që në produksionet që përcjellin dhe në mënyrën se si ndërtojnë edhe sjellin videoklipet. Empire of the Sun në fakt janë shumë interesante, ka rënë sy që në fillesat e tyre të parë, në që kur hodhën atë hapin e parë dhe fillestar në karrierën muzikore. Janë shumë veçantë në mënyrën se si shfaqen në videoklipet. Dhe ajo që mbart suksesin dhe pikën kyçe që kënga e tyre të bëhet ndër këngët me cilat duhet dëgjoni definitivisht në mëngjes se ju bën mirë, është një ndër fjalit që ka, që thot duke dashur duke dashur të dhuruar çdo minutë dashuri më bën të vjem çdo ditë më shumë mirë. E thash shqip se anglisht, e dini vetë si do ta thoja, unë si shqip do dukesh. Gjithsesi Empire of the Sun, sikundër kanë treguar sondazhet dhe playlistat e shumta të lançuara në web të huaja, është cilësuar, të paktën kjo kënga që vjen tani, është cilësuar si një ndër këngët me të cilat ju duhet dëgjoni në mëngjes. Nisur nga titulli Your Life dhe ju bëj të ndjeni më të gjallë, ta merrni ditën me pozitivitet, të hani mirë, të bëni sport dhe të kënaqeni e dhuroni dashurinë. Ne e sjellim tani. Edhe kënga që po dëgjojmë në son, se Giulio është shumë inteligjent kur don, apo jo Giulio? I rrin shumë mirë tematikës së ditës së sotme, po flasim për gjithë gjumashët që kanë emrin fan lover, që më si zgjohen në mëngjes, që më si zgjohen në drejt në sa pjesë të ditës, filluan të fishkëllen, sa del kjo kënga fishkëlleni, ama kur s'më mësuat mua të fishkëllen dhe turp jo vi për këtë. Kaç ditë bëj? As di fare, të mëshme. Si bëhet? Okej, maksimumi im është ky tani, mos u vini në sikletë që s'di ta bëj këtë gjë. Kalojmë pak tek kënga që do të sillim tani, një ndër këngët që duhet të dëgjoni patjetër në mëngjes se ditët ju shkoj mirë. Dhe thoni pastaj që nuk zgjohemi me ju. Pavarësisht se ne takohemi në vakt drekë, kështu dhe le të themi që ham drek me njëri tjetrin, po ju ndihmojmë edhe kur të zgjoheni të kujtoni Fandej, të kujtoni Fatmën, e të shkojë dita të merë, domethënë nëse më kujtoni mua. Po kujtoni playlistën muzikore që po servirim sot, që janë këngët me cilat duhet dëgjoni në mëngjes. Është tepër e rëndësishme që të duash vete njerëz së pari, po mos të teprosh, jo të dashurohesh me veten të bësh narcist. Nëse ti don veten, ndihesh mirë dhe do të tjerë, kjo është më se e natyrshme, dhe duhet ndjesh vetbesim tek vetja. Këtë e ka thënë në shumë nga këngët e saj Demi Lovato, që sikundër ne e dim, ajo ka vojtur nga bullizmi kur ka qenë në shkollë dhe ka qenë ndër personazhe jo gjithmonë ishte në vëmendje. Edhe trajtonin deri diku keq, kjo është më se e sigurt e ka rrëfyer, treguar në këngë të saj, edhe në intervista të shumta që ka dhënë ku nga hera ka shpërthyer edhe në lot. Ama është e rëndësishme që gjithë secili pikat e dobta të jetës ti ndrojë në forcë dhe të bëj me to ose duke u batuar tek ato gjërat më të bukura në jetë, ato që don më të shumti. Sikundër ka bërë Demi Lovato në këngën e saj Confident, kur ofen kështu se sa e rëndësishme është që njeriu të ketë vetbesimin tek vetja. As ne kur zgjohesh mëngjes që thua jo, unë sot përtoj, nuk mundem të shkoj, apo nuk do ta bëj dot make-upin, highlightet siç duhet se s'kam fuqi, apo nuk do vishem bukur se s'pas kam nerva. Dëgjoj Demi Lovaton që thot duhet të kesh besim te vetë, ti çohesh bësh një super yll dhe del pastaj rrugëve të Tiranës. Apo kudo ku je, se kjo është më e rëndësishme. Nuk duhet të mungoj kurset në playlistën e këngëve tuaja të mëngjesit. Confident nga Demi Lovato që ne sillim tani. Këto këngët verore që po na vendosin, me thënë drejtë po na hapin punë, se unë jam këtu mirë pafshim i ka në plazh. Do vini çuna. Ama se edhe pak kemi mbaruam tani, gjunaftë ikim kështu nga fundi. Është tamam si shkon, kalon gjysmën edhe zgjedh të kthehesh mbrapa. Pse çfarë po them? Nuk e marrë vesh fare, po ç'ti ti ka kjo. Djali që sillim tani, në fakt, duket sikur e kam shok, do thonë ju, po ti ç'pate, nga i bëre shok të jashtëtetit. As se kam as më një dhe as se njo, as nuk është interesuar të më njo, po nga që ka hyrë në Shqipëri, më duket sikur është çunion tani. Po flasim për John Newman, një super talent kështu, gjithmonë ka pikatur me atë zërin interesant që ka, me ato notat e larta që ka, e të tjerë, e të tjerë. Çfarë po thoni ju të dy se vetë çfarë theme bëni? Ha? Okej, mirë. Asgjë s'ma merr thjesht po, okej. Tani mbylleni gojën, futini telefonat në xhepa dhe hajde dëgjojmë John Newman, që është një këngë që po sugjerojmë definitivisht ta dëgjoni në mëngjeset tuaja Dembele, kështu që mezi çoheni e të tjerë. Sikundër sot në Fandej se dhe pak edhe e mbyllëm. Ne sollëm këtë playlistat e preferuara muzikore që duhet të dëgjoni në mëngjes. Edhe Come and Get It nga John Newman është një këngë që të sjell pozitivitet që në pikë të sabahut edhe të bën të ndjehesh super mirë, rehat edhe të zgjohesh me dëshirë të madhe, kështu që le ta dëgjojmë. Ta shijojmë në maksimum bashkë tani. Po që jemi në fund e dini apo se dini? Mbaruam edhe sot, kështu i sollëm ato këngët të bukura që duhet të dëgjoni patjetër në mëngjes që dita të shkojë më mirë, të kënaqeni e të tjerë.
Pritani se kemi një sër detyrash shtëpie për të bërë shtëpie, se gjithmonë kur shkruhet e kemi parasysh kur nuk e mbajmë çka klas tani se memori janë pak shurën, që shkruan datën Tiranë më kaq edhe shkruan detyrë shtëpie. Ditët e para për shembull mua nuk ishte di që profesori ma grista ato faqe, shkruaj edhe një nga fillimi, unë shkruaja shtëpie. Jo shtëpie, derisa e kuptova gabimin edhe e bëra edhe një herë kështu për inat, pastaj fillova të bëjmë një fëmijë mbar. Kështu që mbarojmë detyrat e shtëpisë duke nisur nga disa strisha sensuale që vijnë tani diku në cep të ekranit tuaj në shtëpi, varet se si jeni ulur dhe si jeni pozicionuar. Ne jemi bashkë në gjitha rrjetet sociale dhe mbesoni që vera shkon më mirë dhe më këndshëm kur ju jeni in for life dhe çdo gjë që ndodh në jetën tuaj, ti je autori i asaj të bukur dhe të mirës që mund të bësh. Kështu që kaloj ditët me sportivitet edhe me pozitivitet edhe me pak sa theme se duan dhe këto se me çfarë të bësh dallavere ti aty me njerëz të shtëpisë për shembull. Kështu që në intv.al mund të gjeni lajme interesante për showbizin, po edhe sociale, se duhet ditë çfarë bëhet vërdallë. Jo të thotë o Fatma e mor vesh çfarë bëj, s'di gjë, ku jeton ti në një planet paralel. Duhet të keni informacion të detajuar rreth gjithçkaje. Gazetat nuk janë shumë komod për t'i marrë në plazh se të lagën e tjerë. Kështu që me smartphone që non stop, kalo tek intv.al të shikon gjithçka, sigur mund të jesh mik me ne në të gjitha rrjetet tona sociale, edhe në Facebook, edhe në Instagram dhe kudo tjetër. Ama pika e dobët është tek Telekom Albania, që është aty dhe duket mjaft bukur edhe që vesh ditët tuaja të verës, dhe sjell gjithmonë më pranë persona që ju i doni, dhe i doni fort dhe doni që duroni dashuri. Me i dashur, me të dashur, me shokun, me shoqen, me mami, me babi, me gjyshin, këto tjetër, me mesazhe dhe me paketat të shumta, krijon kështu çaste që të lidhin dhe me 4G që vjen për herë të parë në Shqipëri dhe që i bën ditët gjithmonë më të bukura. Me qira fjala, po me këtë 4G, në fotot e shumta të kësaj vere që do bëni, hashtagu i vetëm që unë kërkoj që duhet të jetë, ore mund të bëni dhe mua mention, t'ju bëni like dhe në koment pse jo, po hashtagu i famshëm që duhet të jetë është hashtag grevë verore, për t'ju bashkuar grevës gjithmonë në versionin fani dhe galla që ne kemi bërë këtu në InTV, ku ne edhe kemi ndarë në rrjetet tona sociale dhe kudo tjetër, kështu si për të thënë që ne të gjithë duam plazh dhe kemi nevojë për këtë të fundit. Fotot tuaj i postoni në hashtagun e famshëm grevë verore që edhe këtë verë ta shijojmë bashkë, të takojmë një shtator kështu më serioz, më të nxirr, të tjerë. Kënga e fundit që sillim për sot duhet të jetë patjetër në playlistën tuaj për të dëgjuar në mëngjes, mban emrin e Daft Punk, kështu që pozitive sa s'ka ku të shkojë është. S'kemi më gjë për të thënë, i tham gjitha, kur zgjohet herët bravo i qoftë, kur zgjohet vonë, po prap bravo i qoftë, është si unë. Fatjoni u çua në këmbë, do t'ikësh, vazhdo. Mirupafshim, takojmë nesër, bëni qef. So tell me how deep is your love, can it